kuti janë numëruar 1114, listën e Partisë Demokratike në këtë KZAZ e kryesojnë Fidel Kreka, Andrea Mano dhe Cristiano Kocibelli, ndërsa sa i përket listës së Partisë Socialiste, po në këtë KZAZ listën e kryeson Ilirian Pendavinji, Besa Spaho dhe Enizake. Në bashkinë e Pogradecit janë numëruar gjithsej 78 kuti nga 106 të tilla. Listën e Partisë Demokratike për këtë bashki e kryeson Genti Çela, Gentian Çala dhe Cristiano Kocibelli për Partinë Demokratike dhe për Partinë Socialiste Bledi Çomo, Alfonso Oldashi dhe Ariania Oplari. Ndërkohë në Malish janë numëruar gjithsej 48 nga 74 kuti, kryesojnë listën e Partisë Demokratike Cristiano Kocibelli, Fidel Kreka dhe Edmond Spaho, ndërkohë në listën e Partisë Socialiste janë Ariania Oplari, Eridion Rustemi dhe Ilirian Pendavinji. Po, dakord. Faleminderit Lorena për informacionet dhe shifrat e fundit, ku po shkohet drejt përfundimit janë kutit